Shkolla nënvjeçare Gjezmi Delli në njësi numër 3 në Tiranë do të jetë gati për të pritur nxënësit në muajin shtator. Ajo ka nisur të rindërtohet me financim të Bashkimit Evropian dhe PNUD. Kryetari i bashkisë Erjon Veliaj inspektoi punimet që po kryhen. Siç e shkoni ka filluar kantieri, e di që prindërit e kanë pritur prej vitesh këtë situatë. Ne kemi ndarë shkollat në dy lote, ka qenë një lot i bashkisë, një lot tjetër që ne e bëjmë me donatorët, me PNUD-in dhe Bashkimin Evropian. Kjo është një shkollë që na erdhi e dhuruar me një paketë shkollash të tjera siç është Besnik Sykja dhe Asim Vokshi, dhe për procedurat e Minduraku gjithashtu, për procedurat e tyre Bashkimit Evropian dhe PNUD-it mori pak më shumë kohë. Kryebashkiaku ndal dhe tek reagimet e opozitës për emërtimin e rrugës Dëshmorët e Katër Shkurtit. Edhe për gjithë ata që sa herë që vjen fushata, sa herë që fillojnë këto mohabetet politike, kujtohen që duhet heqin emrat e dëshmorëve. Emri Gjezmi Dellit nuk do të largohet, emri katër dëshmorë nuk do të largohet, dëshmorët e katër shkurtit nuk do të largohet, emri Nduraku nuk do të largohet, Asim Vokçi nuk do të largohet, Admir Rustemi dhe kështu me radhë. Ky është një vend që vërtet politikën e ka sport, po çdo gjë me mas. Edhe në një sport, edhe në një ndeshje, edhe fanatiku më i madh nuk e dhunon tjetrin, e palës kundërshtar. Rruga Ibrahim Rugovës sqaroi kryebashkiaku nuk është shkurtuar, por zgjatur deri tek diga e liçenit. Në këtë rrugë do të vendoset dhe shtatorja e tij. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.